qëndrimeve. Do më thonë Kurti ka ndryshu qëndrimet. Po që kjo që e dëgjuam sot, krahasuar me që ka thonë mbrëm në Euronews, krahasuar me javën e kaluar që ka qenë të mërkurën së tajtën kur ishte seanca, kjo nuk është qëndrim me ndryshimi qëndrimeve. Sepse aty nuk ka pas qëndrim Kurti, aty ka fol. Kjo ndryshimi informatave, kjo maket. Kjo s'ka kallzu, kjo mashtrim. Po dhe, ndryshimi informatave. Para 4-5 dite, ka thonë që kjo do të negociohet dhe ka fol nga pozicioni i personit i cili e di sepse ka qenë negociata. Sot na tha pa u taku asnjëherë as me Lajçakun as me kërkën. Ka pas takime. Sot na tha që kur kanë ardhur diku ka vjeshta me plan pas vrejtjeve që i kanë dërgu do me thonë qeveria e Serbisë dhe e Kosovës një janar, po më falen një janar e kam pru planet ka thonë mo që kjo nuk ndrysho do me thonë Albin Kurti si kryeministri i Republikës Kosovës prej janarit e ka ditë që kjo është plan me RSL-e mirë po deri javën e kalume, ose deri mbrëm, neve në thështe që kjo është me gjitha të i negociushëm, pide thëjke, nuk mundë, thëjke Gjermania dhe Franca më ta shumë arveshën për fundim tare. Thëjke, ata e shumë një plan një propozim dhe pas negociatave, a i bëtë arveshën për fundim tare. Për që të sa një bishë të pon avion? Na ka mashtru, dhe tash, pëse është kjo problematike? Nuk është të problemi, apo e ndryshën qëndrimet Kurti? Sepse Kurti po e ndryshën qëndrimet, dorën zemër i ka ndryshu edhe të tjera qëndrimet si politikan. Problemi është që Kurti po mashtron, dhe po mashtron me vedije. Pse po mashtron me vedije që kjo për mu është tema? Dhe më thonë, nëse e shohim javën e kaluar në kuvend, edhe sot që e pam këtu, e kom vrejt një gjë shumë interesant. Sa herë që Kurti ndihet siklet, për shkak të argumenteve të cilat nuk mundet me i balafaqu, i bën dy gjëra. Njërën anë i qetë disa mashtrimet të tila, sa me e kalu debatin, dhe në anën tjetër e gërsohet në sulmin ndaj opozitës. Cila ishte? Cili do qoftë tjetë opozitari. Cila ishin mashtrimet të sëqme si pas jush visa? Herave të fundit e ka i gjuhet vetëm LDK-s. Do me thonë vetëm me LDK-n e ka luftën. Edhe të erën e kalume, do me thonë të kur kje seanca, edhe sot. Sot me Arben Gashin, atë ditë me Lumin Abdigjikun. Me video po ashtu me ekonomi. Do me thonë, Kurti është siklet. Dhe tash pëse është Kurti siklet? Qëtu do të më shtru pykja? Do me thonë, cila ka qenë kritika e vetëme që LDK-ja e ka bo në proces të dialogut, prej fillimit derim fund, e u përpajtona që që pjesërish nuk është që kanë qenë shumë aktiva stas për LDK-ja, po nuk është që s'kanë pas kritik. Kritika e vetëme ka thënë që, do me thonë, pyte që ja ka shtru Lumin Abdigjiku ma herët Kurti kanë qenë kështu. A mundesh me nga tregu, a është një uja në qendër, në planin Franco-Gjerman, nëse jo si erdhëm diri këtu. Kaqë, të e më pyte shumë fjeshta. As nuk ka supozim që ti e ke prish, as nuk ka supozim që ti ke bodi ka bagabim, po të regona kryeministrë pse prej letrës së prezidentit Biden dhe sekretarit Blinken, ku kërkohë i njoja, jemi në një pozicion ku të njëjtit përfaqësu se shteteve të bashkuat Amerikës, të së njëjtës administrat, na thonë që nuk mundemi me kërku tash njojën prej Serbisë. Mirë, pse? Dhe Kurti s'po të regon? Pra, herën e kalume, javën e kalume, zotë Abdigjiku ja shtroj një pyqe. Ta, kur kemi qenë të ju në gusht, të kryeministrin, gusht të vitit të kaluar, kryeministrin jo ka paracit gjashtës e ma shumë pika, të cilat kjo do të ketë si qëndrime për procesin e dialogut. Të cilat kanë qenë të renditura sovranitetin, të atash. Dhe pastaj... Traktati i paqës. Po, në gusht, dhe me thonë pikat më dvona, rushku për herfund. Dhe pastaj edhe planin Franco-Gjerman që nuk i përban të këto pika. A mund është më da të regu, kryeministrë, pëse prej këti qëndrimi kaluam në kjo është planimi, pa i pas të pika. Po, që e njës dhe ku je? Sot Kurti ju përgjith. Në gusht e kom pas këtë qëndrim, pas ta erdi kjo, pas ta erdi kjo, pas ta erdi kjo, pas ta erdi kjo. Po veç pëse erdi. Dhe më thonë, sot Kurti e pranoj edhe një gjë shumë interesant. Që na e kemi ditë, po kjo se ka thonë në mënyrë eksplicite. Që në fakt, plani Franco-Gjerman është rjedhoj e një negocimi që e ka bo Kurti. Nuk është plani Franco-Gjerman që e kam pru me një herë, pa folë hishë me palet edhe kanë thonë qështu është puna edhe keni me pranur gjithë shqysh me RSL-e. Jo, ka pas negocim. Do më thone pas ka shtru për Kurti. Do më thone pas ka shtru Kurti. Ka pas takime në Bruxelles. Dhe plani Franco-Gjerman është produkt i negocimit të Kurti. Po të spogë reflektim. I cili. Po të kishte qenë për shambull, shqysh e kanë kërku opozita të gjithë së bashkë, këtu s'me me dalu as njoni. Që të koordinomi shumë mangush me shtetet bashkuat Amerikës dhe jo vetëm tash për polici. Kërkesa për më u koordinu dhe me e marrë me seriositet të procesin e dialogu dhe kërkes që nga vitin 2021. Dhe kjo kërkes ka nga bashkësia ndërkombëtare dhe nga opozita. Kush ka qenë ai që se ka marrë seriosisht Kurti, që shkënte me ato pikat her 4, her 6, jo edhe ashtu, jo të s'po përgjeshet. Edhe Tibrani edhe Ylli, po. Po, treje. Dhe tash, a është që kjo proces, që kjo neglizhim i procesit, që kjo përzgjatje e procesit, ajo që neve na ka futë në proces seriosisht në kohën kur njëkosisht është lufta e invazioni i Rusis në Ukrajin.
se kur ja ka nis, më na thonë, hajde një ullin në tavolinë dhe zgjidhni këtë problem me Serbinë, nuk ka pas luftë. Na që ta më paharojmë, na po thojmë, ja pa qërë ndodhi lufta, po dhe vesh luftë, na kur t'i ka në pushtet, para se me ndodhi lufta. Pak majarat. A për repik. Pak majarat. Shtok të një vjetë. Një vjetë. Një vjetë.